Komandanti I ri KFOR-it në Kosovë, generali Enrico Barduani, së fundmi ka folur për sigurinë në Kosovë dhe në botë, si dhe kontributin e KFOR-it në këtë aspekt. Ai ka konsideruar se siguria në Kosovë është më mirë se në të kaluarën. Sa I përket sigurisë, në bazë të përvojave të mia të mëparshme, mund të them si gjendja e sigurisë në Kosovë në fakt është e përmirësuar në krahasim me të kaluarën. Kjo është arsyeja pse KFOR-i ka reduktuar praninë e tij me kalimin e kohës. Më kujtohet se kontingjenti I KFOR-it fillimisht ishte I përbërë nga rreth 50.000 ushtarë të NATO-s, ndërsa sot numri I tyre është rreth 4.500, ka potencuar Barduani në një intervistë për Radio KFOR. Ani pse ai ka konsideruar se siguria në Kosovë është përmirësuar, komandanti I KFOR-it ka treguar arsyen se pse pavarësisht kësaj, KFOR-i ka shtuar numrin e forcave në Kosovë gjatë kohëve të fundit. Për fat të keq, sot jetojmë në një botë në të cilën situata e sigurisë po evoluon dhe po përkeqësohet me shpejtësi dhe gjithashtu rajoni I Ballkanit Perëndimor nuk është I përjashtuar nga ky evolucion. Në këtë kuptim, KFOR-i tashmë ka përshtatur praninë e tij në të gjithë Kosovën, duke përfshirë vendosjen e fundit të forcave rezervë të NATO-s, në mënyrë që të vazhdojë të ekzekutojë siç duhet detyrat e tij dhe të marrë të gjitha aftësitë e nevojshme që kërkon situata në terren, ka thënë Barduani. Mes të tjerash, ai ka folur edhe për moton me të cilën do të udhëheqë gjatë mandatit të tij një vjeçar. Kur u emërova si komandant I ri I KFOR-it, pyeta veten se cili ishte elementi më I rëndësishëm I misionit të KFOR-it për mua. Kështu, më kam zgjedhur këtë moto. Unitas omnia vincit. Është në latinisht dhe mund ta përkthej në anglisht si uniteti fiton mbi të gjitha, ose më mirë uniteti njerëzve fiton mbi të gjitha, është shprehur komandanti I KFOR-it në Kosovë.